Nga Ebu Abdurrahman Abdullah ibn Mesud radiallahu anhu ka thënë, na ka dreguar i dërguar i Allahut sallallahu aleyhi wasallam, i cili gjithnjë fliste drejt dhe besoheshin fjalet e ti, se vërtet çdo njeri për jush formohet në barkun mitrën e nënës e ti 40 ditë si pik, pastaj bëhet cop gjaku i ngjizur, ngjashëm me këtë periudhë, pastaj bëhet cop mishi ngjashëm me këtë periudhë. Pastaj dërgohet me leku dhe e frymëzon në të shpirtin. Ky me lek urdhërohet me 4 gjëra: ta shkruaj riskun e ti, e xhelin e ti, veprat e ti, dhe se a do të jeti pa lumtur, jo besimtar, ose i lumtur besimtar. Pasha Allahun përveç së cilit nuk ka zot tjetër. Ndonjëri nga ju do të punoj vepra prej veprave të banorëve të xhenetit, sa që mes ti dhe mes xhenetit do të jetë vetëm një kut hapësir. Do të ndodh ajo që ka qenë e shkruar në diturinë e Allahut, dhe do të punoj vepra prej veprave të banorëve të xhenemit, dhe do të hyj në të. Po ashtu ndonjëri nga ju do të punoj vepra prej veprave të banorëve të xhenemit, sa që mes ti dhe mes xhenemit do të jetë vetëm një kut hapësir. Do të ndodh ajo që ka qenë e shkruar në diturinë e Allahut, dhe do të punoj vepra prej veprave të banorëve të xhenetit, dhe do të hyj në të.